Përshëndetje. Përshëndetje. Çfarë po ndodh në New York? Si duken rezultatet e para për dy kandidatët, Trump Biden? Faktikisht, New York pa tjetër dhe si qytetare amerikane po i shikojnë, po i vëzhgojnë me shumë kujdes të gjitha rezultatet, por e pa diskutueshme, New York u gjithmonë ka qenë me demokratët. Dhe akoma nuk kanë dalë rezultatet e New Yorkut. Kurse New Jersey, po, ka fituar Biden. Është më mirë platforma Biden apo platforma e Trump për shqiptarët e Amerikës, për amerikanët dhe pse? Këtë është pak i vështirë që ta thuash, sepse nuk mund të ndash me thikë që komuniteti shqiptaro-amerikan është më mirë platforma Biden apo platforma e Trumpit, se cili është i lirë, të mendoj, pavarësisht se është e vërtet që Biden ka dhënë prova të padiskutueshme në lidhje me kombin me platformën për Shqipërinë dhe për Kosovën, po të gjithëve aty e kemi mendjen, por e vërteta është që edhe Trumpi tani në këtë rast në lidhje me ambasadorin Grenell, takimin që pati me Vučićin edhe me kryeministrin e Kosovës, ishte rezultati dukshëm, gjë që u mbështet nga bota dhe faktikisht ajo mbështetje ishte në lidhje me biznesin, me ekonominë e tyre. Për politikën, besoj se do të vendosin edhe të tjerë edhe Europa. Si po menaxhohet pandemia në New York? Ka pasur mjaft diskutime, por edhe akuza në fakt, Trump është akuzuar për keq menaxhim nga Joe Biden, por nga ana tjetër, Trump i ka kujtuar New Yorkun Joe Bideni që administrohet nga demokratët, si shembull që si mund të ishte administruar, si mund të ishte menaxhuar pandemia. E vërteta është që pandemia në menaxhimin e pandemisë në New York ka qenë shumë i vështirë dhe për mendimin tim, edhe pse jam e përfshirë dhe punoj në public school, e pohoj dhe kam dalë në publik që ka qenë menaxhim mjaft i keq nga kryetari i bashkisë së New York, de Blasio, i cili për të fituar kapital politik e menaxhoi jashtëzakonisht keq, edhe pse ndihmat dhe shumë gjëra të tjera erdhën nga administrata Trump. E vërteta është që asnjëherë rrugët e New Yorkut nuk janë parë me kaq të pista, kaq në protesta të dhunshme dhe njëkohësisht me lypsa rrugës, edhe pse administrata ka shelter për ta, ka hotelet për ta, dhe për sëri, do më thënë, ishte u menaxhua mjaft keq. Kjo nuk do të thotë që opinioni im është i të gjithëve, por po flasë më mirë personalisht edhe me kolegjet e mija. Në fakt, kolegët më thonë se projekcionet e para, rezultatet e para, flasin edhe për një fitore të Joe Bidenit në New York, por... Nuk ka dalë akoma, faktikisht, po besoj se po, do të fitoj Joe Biden. Si e shikoni Amerikën në ditët që do të vinë? Në ditët që do të pasojnë këto zgjedhje, pasi ka pasur shumë diskutime, shumë hamëndësime, shumë frikë madje tek shumë qytetarë amerikanë, çfarë do të vijë më pas? Fushata është e vërtet që në këto 23 vite që jam këtu ka qenë një nga fushatat më të egra në drejtim të dhunës së fjalës. Por personalisht, unë Amerikën gjithmonë e shikoj me syrin më të mirë, me vendin më demokratik në botë, sepse është e vërtet që fushatat zhvillojnë shumë të egra, por në fund të fundit është e pamundur që të mos zbatohet kushtetuta e vendosur nga baballarët e kombit. Dhe kjo e bën Amerikën dominuese në botë. Kështu që unë e shikoj me perspektivë, dhe personalisht, gjithmonë flas personalisht, sepse nuk kam dëshirë që të flas në emër të komunitetit, e në emër të, sepse ata flasin vetë, janë të lirë, por personalisht për mua të fitoj Bideni apo të fitoj Trumpi, ndihem mirë.
nuk ndryshon. Amerika është sërish toka e ëndrave për shqiptarët. Toka e ëndrave dhe është e vërtetë. Sepse i kanë realizuar ëndrat, jo vetëm shqiptarët, po dhe shumë njerëz në botë. Mund të ketë njerëz që zhgënjehen, si kudo, por e përgjithshme është që është toka e ëndrave, vazhdon të jetë. Po. Zonja Zylo, faleminderit shumë që ishe sot me ne. Ju faleminderit dhe juve dhe punë të mbarë. Faleminderit shumë.